Por nëse doni të kuptoni gjendjen e një kombi, çdo qytetar duhet të hedhë një sy parlamentit të tij. Dhe se në doni evidencë më të qartë se diktatura është rikthyer, përsëri theksoj, hidhni sy parlamentit të tij ton. Një nga projektet më të hershme të Edi Ramës, që kur mori pushtetin, ka qenë shkatrimi i parlamentit. Sepse po shkatrove parlamentin, ke azgjësuar de facto pluralizmin politik, ke azgjësuar demokracinë, ke zhdukur sovranitetin e brendshëm të kombit. Në vitin 2013, Edi Rama bëri puçin e parë ndaj parlamentit. Ai e kriminalizoi atë, e mbushi me kriminel nga më ordinert dhe i veshi ata me kostumin e deputetit. Pas ligjit të dekriminalizimit, Edi Rama bëri puçin e dytë ndaj parlamentit. Kësaj here, në përpjekje për të krijuar aty opozitën e kontrolluar prej tij, opozitën fasadë, ai mori peng kryetarin e opozitës, synoi krimin e pseudo-opozitës, një opozit karikatur, dhe kishte planifikuar që me këtë kalp opozit të qeveristin në kurriz të shqiptarve dhe sidomos popullit opozitar, de facto t'i bënin së bashku gjëmen Shqipërisë dhe demokracisë shqiptare. Por edhe këtu Edi Rama dështoi, së bashku ja thyen ëndrrën e bashkëqeverisjes me pseudo-opozitë. A kishim kosto ne për këtë? Sigurisht që po. Nga dita kur unë refuzova bashkëqeverisjen me Edi Ramën, që mu propozua nga kryekshilltarët e Lulzim Bravës, unë u dezinjova non grata dhe sot kam një dhëndër të burgosur politik. Dhe tani çfarë mbeti? Çfarë i mbeti Edi Ramës? Tregoj më në fund në sytë të gjithë botës se kush është në të vërtet ai. Vendosi të bëj parlamentit një grusht shteti brenda shteti, ti marë pushtetet që ati i jep kushtetuta, të gjithat e drejtas kushtetuse që i jep opozita dhe 600.000 zgjedhësve që kanë votuar atë janë mohuar. Por ja dole, shpëtuam opozitën, shpëtuam parlamentin, grupi ynë parlamentar dhe i përshtes deputetët e grupit kudo që janë në këtë sallë dhe kudo që ndodhen, me përzgjidhje civile, e zhytin ilegalitet, parlament të krimit, parlament të diktaturës, parlament të narkoshtetit.